Përshëndetje miq, edhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Kësaj herë kam vendosur që t'ju ëmbëlsoj me një ëmbëlsirë super të veçantë që ka në përbërje në saj kungull të verdhë. Se si është kjo recetë që jam e sigurt që do e pëlqeni pafund, le ta ndiqem së bashku. Për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire speciale na duhet një kungull i verdhë, na duhen 500 ml qumësh. Na duhen 3 lugë nisështe, na duhen 2 pako me biskota ose rreth 300 gram, na duhen 6 lugë sheqer, edhe 150 gram lajthi, edhe 150 gram gjalp. Gjëja e parë që do bëjmë është do presim kungullin. Unë në fakt nuk doja që t'ju merrja kohë edhe pastrova edhe qërova më herët, thjesht e kam ndarë në mes, i kam pastruar edhe lëkurën ja kam hequr me ato që qërojmë patatet. Tani do ta presim në copa. Në këtë lloj mënyre. Ja kështu. Dua t'ju them që është një ëmbëlsirë super speciale, bëhet shumë e shijshme. Edhe kur ta provoni, do më thoni se si ju ka dalë. Presim edhe copën e fundit të kungullit. Dhe vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Kungujt do t'i kalojmë në një tigan. Në ndezim vatrën. Do t'i edhim 3 lugë sheqer. Sepse pjesa tjetër na duhet për vazhdimin e recetës. Do t'i vëm kapakun edhe do e trazojmë her pas here që mos ta lëm të ngjisi derisa të përfitojmë masën që dëshirojmë. Ndërkohë që përgatisim kungullin, unë po bëj gati edhe përbërësit e tjerë. Po gri biskota ndërkohë. Po i hap, po i nxjerr nga qesja dhe do t'i gri të himta. Unë do t'i gri me thënë drejtën në blender, por ju nëse nuk e keni, mund t'i grini në një qese, t'i thyeni, ose si të dëshironi. Nuk ka problem fare. Ndërkohë do fillojmë që t'i përzjejmë. Ndjet një aromë mrekullueshme e kungullit me sheqeri. Ne në fakt më përpara në shpitona kungullin e përdornim vetëm të zjerë, e zjenim edhe hanim me pak sheqer, e bënim pite me kungull ashtu si që kam sjellur recetën më herët, ose byrek. Më mbrapa pastaj kemi filluar që të përgatisim këtë lloj ëmbëlsire e cila bëhet vërtet shumë po shumë e mirë. E vendosim sërish kapakun. Tani ka filluar që kungulli të zbutet. Do e trazojmë sërish. Edhe mundohemi që ta ndajmë edhe në copa më të vogla. Derisa të përfitojmë një krem kungulli. Që jep edhe shijen ëmbëlsirës. Sa vjen zbutet më tepër. Kungulli do t'i vëmë sërish kapakun edhe për pak minuta. Ndërkohë që e trazoj, unë edhe e shtyp
nga pak. Këtë mund ta kisha bërë edhe me blender për më kollaj, domethënë. Por nga që jo të gjithë e kanë blenderin në shtëpi, edhe unë mundohem që t'ju përshtatem të gjitha anëvistave, edhe atyre që nuk kanë mundësi ekonomike. Duke e trazuar, duke shtypur pjesët, pasi kungulli është zbutur, edhe për të përfituar atë masën që ne dëshirojmë, do edhe pak në fakt, për t'i dhëmë pastaj dorën për fundimtare. Dhe i vede njërë kapaku, e kam shkrir gjalpin, tani do përzijem biskotën me gjalp. Me këtë do bëjmë pjesën e poshtë me të ëmbëlsirës. Por ndërkohë po trazoj edhe kungullin se fillon të ngjitet. Po i ul pak temperaturën. Do të jetë vetëm 2 lugë shumësh. Edhe do të shtypim mirë. Bëhet si për e kungulli, si mund të them. Do fikim vatra. Jedhim edhe 2 lukë të tjera me qumësh. Të bërmë që mos ta kemi shumë të trashë masa. Unë po e largoj dhe do vazhdoj me pjesën tjetër të recetës. Ndezim sërish vatrën, do edhim qumshin, nisë shten, po do edhim pak nga pak në mënyrë që të tretet në qumësh. Do edhim edhe 3 lugët e tjera të sheqerit. Dhe trazojmë vazhdimisht. Ndërkohë mora shpatullën që mos t'ju bezdis me zhurmën e lugës së aluminit. E di që shumë prej jush do donin lugën e drurit, por unë nuk e preferoj shumë me thënë drejta. Kështu që po e bëjmë me shpatu. Do e trazojmë vazhdimisht, deri sa të na krijohet një masë homogjene e trashë. Ndërkohë sheqeri është tretur. Edhe pak edhe e kemi gati, sepse ka filluar që të trashet masa. Ndërkohë po fik edhe vatra, sepse ka nxehtësi mjaftueshëm. Ja dhe kremi në kemi gati. Ashtu si që duhet. Do e largojmë dhe do vazhdojmë me përfundimin e recetës. Do përfundojmë edhe ëmbëlsirën. Kemi marrë tavën në të cilën do e rëndisim. Unë mora këtë të tortave, ju mund të mërëni çfarë do lloj tave të keni në shtëpi. Nuk to për masa, nuk për masa më të vogla nuk ka rëndësi, por po i vendos tjetër kuzhinë në mënyrë që mos të na derdhet masa. Kjo është një ëmbëlsirë në fakt që shërbet e ftohtë, edhe shijohet e ftohtë. Biskotat që i kemi përzier me gjalpë,
do t'i vem në pjesën e poshtme të tavës. Dhe me ndihmën e lugës e përapim në të gjithë tavën. Pasi kemi bërë pjesën e poshtme, do hedhim kremin. Me ndihmën e shpatullës dhe japim në të gjitha anët e përapim mirë në mënyrë të barabartë. Edhe shtresa e fundit që do hedhim është shtresa e kungullit që do e përapim edhe këtë në të gjithë masën. Po mundohem të hedh në të gjitha anët në mënyrë që mos të më mundoj me përapjen. E tani me ndihmën në shpatullës e përapim të gjithë pjesën e sipërme. Pas të kemi përapur mirë, e kemi gati, do të vendosim në frigorifer për disa orë, edhe më pas do e kemi gati për të servirur edhe për të shijuar. Ja dhe ëmbëlsira jonë speciale me kungull ka përfunduar, është bërë mrekullueshme. Unë i kam ngrënë një dy sofat mira, kjo është pjesa e tretë që do a, nuk po pushoj do të sëngrëni, a i shumë e shishme është bërë, por provojeni edhe më thoni. Së bashku, do të shihemi në recetën e radhës, mos harroni të klikoni subscribe, ju dua.